Pas Mitrovicës do të kalojmë në Ferizaj, atje kemi kolegun ton Driton Ramadani, I cili si edhe kolegët e tjerë do të na njoftoj për këtë natë të ftoftë që do të prej ku do të përcjell atmosferën festive në këtë qytet. Driton, cila është atmosfera në Ferizaj? Po, mirë mbrëma, mund tëmë se në qytetin e Ferizaj, po mbretron një atmosferë festive që tani për rastin e ndrimit të moteve. Duhet të theksuar se Ore qytetarëve të Ferizajt kanë vendosur që këtë natën më të gjatë ta kalojnë pranë familjeve të tyre, nuk ka ndonjë organizim sa I përket në qendër të qytetit. Mirë po menjëherë pas orës 00 kur shënojnë akrepat edhe ndrimin e moteve apo ardhjen e vitit të ri 2020, qytetarët frekuentojnë qytetin e Ferizajt, por edhe të gjitha kafeteritë dhe restorantet, të cilat do të punojnë deri në orët e hershme të mëngjesit për të festuar pra festën e vitit të ri. Gjithashtu duhet të theksuar se të gjitha institucionet relevante sa I përket çështjes së sigurisë kanë marrur të gjitha masat e duhura që edhe kjo natë të kalojë siç është më së miri. Me urimet për vitin 2020 ka uruar dhe kryetari I komunës së Ferizajt Agimaliu dhe duhet theksuar pra se festa në Ferizaj që tani ka filluar dhe të shpresojmë që kjo festë të na shoqëroj gjatë vitit 2020 duke uruar të gjithë qytetarët e Kosovës dhe të Ferizajt shëndet dhe suksese në vitin 2020. Faleminderit edhe për këtë paraqitje të drejtë për drejtë të kolegut ton nga Ferizaj. Ndërkohë me Ferizajin edhe kemi përmbyllur edicionin e fundit të lajmeve qendrore të vitit 2019 nga studio në emër timin dhe në emër të gjithë stafit realizues të këtij edicioni të lajmeve. Ju urojmë shqiptarëve më shumë prosperitet, fat e suksese e mbarësi në vitin që po vjen. Gëzuar 2020 nga studio televizionit Kosovës. Bashk mirupafshim.